ரிதிமே சந்திரோ është jashtë shkruar një trekënd shikën drejt. Pra, kemi paraqitur rritin me qendro, i cili jashtë shkruhet trekënd shikën drejt ABC. Gjeni brinjët e trekëndshit nëse hipotenuza është 8 cm, pra bëhet fjalë për gjatësinë e ABS, e cila është 8 cm. Kurse njëri nga këndet e ngushtë është, këtu kemi 3 raste, rasti i parë këndi ngushtë është 30 gradë, mëtej kemi 60 gradë dhe 45 gradë. Fillimisht po përcaktojmë brinjët e trekëndshit ABC kur këndi ngushtë është 30 gradë. Pra le të mendojmë që kemi këndin A me masë 30 gradë. Tek trekëndshi ABC njohim gjatësinë e hipotenuzës nga dhënat e problemit, pra kjo gjatësi është 8 cm. Dhe meqense kemi të bëjmë me një trekënd shkëndrejt, kur na është dhënë edhe një kënd 30 gradë, mund të shfrytëzojmë pojimin i cili na thotë se në trekëndshin këndrejt, kateti që ndodhet përballë këndit 30 gradë ka gjatësi sa gjysma e gjatësisë së hipotenuzës. Që për rastin ton do të thotë se kateti BC që ndodhet përballë këndit 30 gradë do të ketë një gjatësi sa gjysma e gjatësisë së ABS. Dhe meqense gjatësia e ABS është 8 cm, gjatësia e katetit BC do të jetë 4 cm. Mëtej do vazhdojmë me përcaktimin e gjatësisë së katetit AC. Meqense kemi të bëjmë me një trekënd shkëndrejt, mund të zbatojmë barazimin e Pitagorës dhe konkretisht do të shkruanim që AC në katror baras me AB në katror minus BC në katror. Zbëndësojmë AB me 8 cm dhe BC me 4 dhe do të marim këtë barazim nga i cili pas kryerjes së veprimeve do të përcaktonim që AC-ja është 4 rrënjë 3 cm dhe në këtë mënyrë ne njohim gjatësitë e tre brinjëve të trekëndshit ABC. Vazhdojmë problemin me rastin kur këndi ngushtë është 60 gradë, pra rrethi i jashtë shkruaj trekëndshit ABC kur këndi A e ka masën 60 gradë. Kujtojmë këtu që trekëndshi ABC është një trekëndë shkëndrejt. Ne kemi mundësi të përcaktojmë masën e këndit B, e cila gjendet duke patur parasysh që shuma e këndeve të brendshëm të një trekënd që është 180 gradë dhe në qofse zbresim prej 180-ës 90 gradë që është masa këndit C dhe mëtej 60 gradë, do të përcaktojmë që masa e këndit B do të jetë 30 gradë. Edhe në këtë rast do shfrytëzojmë faktin që në trekënd që këndrejt kateti që ndodhet përballë këndit 30 gradë ka gjatësi sa gjysma e gjatësisë së hipotenuzës. Kështu, me qenë se gjatësia e hipotenuzës është 8 cm, diçka që na jepet nga të dhënat e problemit, atëherë AC-ja do të ketë një gjatësi sa gjysma e gjatësisë së ABS dhe gjatësia e AC-s do të jetë 4 cm. Kujtojmë që trekëndshi ABC është trekënd shkëndrejt, pra për gjetjen e gjatësisë së katetit BC mund të shfrytëzojmë barazimin e Pitagorës dhe konkretisht shkruajmë që BC në katror baras me AB në katror minus AC në katror. Zbëndësojmë AB me 8 cm dhe AC me 4 dhe do të kemi këtë barazim BC në katror baras me 8 në katror minus 4 në katror, nga zhvillimit të cilit përcaktojmë BC të barabart me 4 rrënjë 3-shit. Pra, gjatësia e katetit BC është 4 rrënjë 3 cm. Mëtej vazhdojmë me përcaktimin e brinjëve të trekëndshit, kur një nga këndet e ngusht është 45 gradë. Pra kemi rrethin me qëndëro që i jashtë shkruet trekëndshit ABC, tek i cili përveç këndit C, që është 90 gradë, njohim dhe masën e këndit A që është 45 gradë. Duke patur parasysh që shuma e këndeve të brendshëm të trekëndshit është 180 gradë, ne mund të përcaktojmë masën e këndit B që do të jetë gjithashtu 45 gradë. Ndërkohë, tek trekëndshi ABC njohim dhe gjatësinë e ABS, e cila është 8 cm. Duhet të zbulojmë gjatësinë e BC-s dhe të AC-s.
Trekend që ABC është një trekend është dybri njëshëm, kjo për faktin se kendet e bazës kanë masat të njëjta. Pra, dybrinjit, BC dhe AC, kanë gjatësi të njëjtë. Shënojmë me X gjatësi të këtyre dybrinjve, dhe me qenë se kemi të bëjmë me një trekend shkëndrejt, mund të zbatojmë barazimin e Pitagorës, pra konkretisht mund të shkruajmë këtë ekuacion x katror plus x katror baras me 8 në katror. Duke kryer veprimet, përcaktojmë x-in të barabart me 4 rënje 2-shit. Pra, brinja BC dhe brinja AC trekendshit kanë gjatësin 4 rënje 2-shit cm. Kështu i kemi dhe në fund zgjidhjes e këti problemi, i cili që marrë nga libri Matematika 9 i shpisbotuese Peggy me autor Edmond Lulia dhe Nerita Mbaba Musta.